I rezistohet i diellit këtij. O Zot. Sa tani para te banaku, mëngjes. Duela tha, ata bëjnë një pyetje tani, te banaku, po. Tha më tha ti, tha nuk e kupton, tha sa, që ti tha nuk ke më identitet, nuk e di kush je. Jo, ta na man, thash, falë. Rogerta, pas. Okej. Ku është ja? Ka në i orë që s'është një. Ku është? Ka i orë që s'është tu. E, Joni, Ka një orë që nuk është tu. Tani, jo more, takova parë se me dalë këtu. Po qa, ku? Qa bën tani? Gjumë. E ka ndorë Stenaldo tani. E ka marrë O, pikën e lidhjes o pak. Ja pres në kohë gjithë ditë. Tani çka kam pat për të shpreha kam shpreh. Se vjet tani ulet me mua. Nda një bisedë, s'kam pse të zë. Me tani s'kam pas më në shtëpi kurrë. Jo, dje, qa bisede ke bo me tani dje në tavolinë, te buka. Po, Berli ishte. E pra, po ti se di e historinë. Se ti ulesh, merr mendimin, sikur ta jep ai tjetri, pa e ditë versionin real, Për si ty ka s'kam çfarë ndodhur. mësoj. Për ty i kam mësuar gjithë. Po shiko si përgjigje shoh Stenaldo. Fakt, çfarë të bëjë në shkruaj. I kam mësuar gjitha për ty. Po jo mër, në rregull. jo, s'kam Ti ke lindi mësuar. Më fal, unë nuk kam të bëj fare. Jo, jo, domosdoshmërisht. Ti ke lindur i mësuar. Nga ty- Unë nuk e kam bindjen të them Për jam e ty- mësuar. Për ty nuk kam më çfarë të mësoj. Për mu ka gjithçka, Nuk kam, nuk kam gjithmonë më çfarë të mësosh. Ty të di se ku je këtu bërë. Ndërsa unë nga ty komplet kështu, gënjim total. Komplet çfarë? Nga gjithë, Ai është dhe gënjim. jam e lumtur që edhe banorët e tjerë po e kuptojnë. Po, mirë. Jo vetëm unë. Banorët e tjerë kanë Unë e kam problemin, kuptu me kohë. Kanë problemin e Po banorët e tjerë po e kuptojnë tani. Përballjes me atë që është e Me shëmtuar sa nga ana ti tjetër. pozicionet e tua, qëndrimet e tua, Qëndrimet e mia janë gjithmonë këto që kanë qenë. S'kam besuar te historia e tyre të dashurisë që kur me Mateon kam nejt, ja kam shpreh atje, po e shpreh prapë sot. E kam pas idenë për Brikenën që është një njeri i impostuar brenda shtëpisë, ja kam thënë asaj gjithë ditën. Asnjë ndryshim qëndrimi. Nuk është e vërtet. Ti ka pas raste ku je bo me Brikenën, thu se kjo është, Jo. nuk e di do me Unë me thënë, Brikenën kam personi kaluar- më i vërtet, kam kaluar më i shumë vërtet në këtë pak. shtëpi. Kam Dhe e ke kaluar thënë shumë me pak gojën kohë. tënde. Po, e mbështes në një aspekt. Po. Në një aspekt dhe ma ka vlerësuar edhe ajo vetë. A, kur ta patjetër. vlerësojnë vetë. Ma Do ka me thënë, vlerësuar edhe ajo shkon vetë. Dhe absolutisht është fiks sipas marrëdhënia e atyre të dyve dhe Po, pozicioni i sipas vështirë e interesit, gocës. sipas interesit, pra S'ka nuk lidhje me është se je interesin. Nuk kaq ka i drejtë lidhje- nuk ka sa lidhje ti me mendon. interesin. Unë jam aq i drejtë sa Në këtë mund. lojë. Sa më lejon Unë kaq ana ime Stenaldo, jam e njerëzore. lumtur që edhe banorët e tjerë po e kuptojnë, Edhe po e unë jam shumë nxjerrin i pa. lumtur, edhe unë jam shumë i lumtur Madje që kanë po e pas kuptu dhe para meje, ma kanë thënë, po prapë se prapë s'ju kam besu. Okej. Po Kam, ti kam leju kohës që ta tregoj. Jo, ti sa herë flet për mua, rrjedhimisht Jo, unë absolutisht... janë fjalë që unë do t'i Çfarë po thosha me të drejtë. Çfarë po të them unë ty? Do t'i thosha me Po të unë drejtë. kam precedenta me ty o Ti Stenaldo. edhe unë kam Po kam precedenta precedenta me ty unë. Të njoh mirë. Ti nuk je e njëjta. Të njoh mirë. Nuk je e njëjta. Je njeri që e ke lejuar veten Ti tënde të mos bësh përcakto kush jam unë e njëjta karakteri im, as personaliteti im. Nuk je, po Ti s'është në për përcaktimi, ti është ajo që ke këtu brenda treguar ti shtëpisë vetë. Big Brotherit do përcaktosh lojën. E ke treguar Jo ti vetë. personalitetin, E ke treguar ti. identitetin. Jo, unë besoj Në që rregull, loja dhe ti jeta nuk janë mund të një. Jo, përcaktosh nuk i ndaj. identitetin Nuk i ndaj, tim. nuk i ndaj. Në Identiteti rregull, jot unë këtu i brenda ndaj. nuk gjendet. Po pra, atëherë i Nuk bie që gjendet. karakteri jot Ti këtu ndan, këtu nuk është dakordsohemi komplet trefishta, katërfishta, pesëfisht, E kujt? dhjetëfisht. E kujt? E kanë kuptu dhe banorët e tjerë, kaq po të them. Kështu që tani Dhjetëfishi me i kujt? mu, shiko, ne kemi konsumu muhabete bashkë, mbase mund të Dhjetëfishi konsumojmë i të kujt? tjera, por Nuk e banorët e kuptoj tjerë po çfarë e do thosh, kuptojnë Lej. si je ti. Si jam unë?